Se ma ka heq follow ai balli dhe nuk doja me nejt me ta. Nuk doja me nejt me ballin se na i ka heq follow ballin. Krokodajla! Ku je mër Vali Corleone? Të myti balli, po jo më s'kam gjë me ballin, po thjesht nuk rri live më me të, a kupton? Nuk ka nuk kam asnjë gjë me ballin, vllajin e ballit e kam shok shumë. Rezartin, e djalë i mirë. Dhe balli nuk është djalë i keq, po nuk rri live me të se ma ka heq follow një ca herë edhe normal që nuk i rri live. Kupton? Diamanti dhe Marini, o ta qifsha motrën, shif historit në Instagram. Qaj që ka që ato diamanta ta blen tan, tan lagjen, ta qi motrën në pjellë. A more vesh? Nuk dihet se sa ton o të qifsha motrën. Nuk flasin me kile, me ton, me ton. Një ton, dy ton, tre ton, 20 ton. Karin pjellë. Qa thoni ju, re, varsja temo, ju qiva rop në pjellë, re, motër qira. Fol vetëm ca ton, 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 jo karin pjellë. Ma boj kështu, i ca ton. Tek telefonat, më thuj sa ton. sa ton rroba, re, rroba. Se mos kujtoni për nej ton kështu, re. Sa ton rroba doni, re. Vetëm më thoni, më vdekshin rëp, sa ton. më thoni për tone, s'ju besohet rëp. Vetëm të keni lekët. Në qoftë se nuk doni, spaku, ur po flasim për rroba, o spaku, sa ton xhupa dorë. Qa spaku, er nena, zhyt e myt, nuk dim. Me mi spaku të mu qia rëp në pillë penohet. o Beni, vai una Ferrari con me. Shiva mo, subito rubate casa. Io sono arrivato in Italia e shiva motrën. Rubate casa per, pia- per piacere. Ha capito o no? Persona pericoloso. Subito la 2 3 al- albanesi. Subito rubate casa, ha capito? Rubate casa italiani per piacere. Io vai la adrenalina, due riga. Adrenalina mio, per piacere rubate casa, ha capito? Io sono la piloto. Ha capito piloto? Perché per piloto pericoloso tanto pericoloso. Carabinieri, mamma mia, paura carabinieri, la, eh, la vieni di me, perché tanto pericoloso, l'autostrada, kundravajt, si i thojnë, italisht kundravajt, në autostradë, me ja shi motrën, me i shku italianve kokë në kokë. Me rëp shpjetu i tregoj histori në Itali, am qenë me ca hajduta, rëp, super hajduta, super hajduta, mu shifshin rëp, pasha kokën e denarës, s'kam pa në hajduta qashtu rëp. S'kisha pa në herë vjedhje, me hy te kjo vila këtu dhe me dalë te ajo vila qia motrën 10.000 metra më poshtë. Kreta me radhë. Edhe kam pas qenë pilotër, se kisha kështu isha pilot shia motrën, për pilot nuk ka pidh motra që ma merr, se jam crazy. Ja shi motrën, kundravajtje çdo autostradë. E në tunet me ta, vari karin i patëm iki erë xive, kështu në GTA, bër, të los GTA, isha, jo, është ëndër, isha tu pa i diti ëndër, sigur isha në Itali, e isha me sa hajduta, në ëndër, a kupton, jo në realitet. E në tu ec, tu ec, tu ec, në ëndër, edhe kishin vjedh tanë, e një ca flori vari karin, 18 karash, një ca ora, kështu. E në nese mo, tu ec rrugës, në, në ëndër, gjithmonë mos e harroni që jemi në ëndër. Tu ec rrugës rob na pikasën karabinierët, ishim me Renault vari karin. Nuk e di, valla, nuk e di, po në ëndër normal që ikën. Nuk e di se si i ka mik policisë ato. Nuk e, qa filmi ka qenë, o bishe ti, o Spanja, ty, ti tani po vjen këtu, po na qa karin, po bo si tipi shkadhët, po unë jam i shkadhët se ty. Ti e kokra debilit. A ka mundësi me iki jashtë mos na qash karin si shumë? Se po na rru karin tu na bë si e kupton si kompetenti. Po na apo del jashtë apo na rru karin, a me të thënë një fjalë tjetër. Si e do? Apo do me të ardhë aty në mes Spanjës, sjell në njonin. Shi pidhi motrës, ka pagujt lek me mshajt. O ty ta qifsha motrën. Ka pagujt 6 euro. O ti moder... Kula, po se ka bë moderatori, si isha tu e shajt kot. Shirë motër shimi, ka pagujt 6 euro me, me bë komentin pin atyre. O FTP, ty ta qifsha më karderrin që keni në fis atë musteqen, ja qifsha grun musteqes. O musteqe, o të qifsha grun mu në pjell. S'ma kare hiç se ça ke bo, ti shi musteqet. Ti shi rëp, të shi musteqet motër qirë, ti prej. Ti prej musteqet ta qi motrën në pjell. Jo po është musteqe, o të qi rëp mu në musteqe, ti prej motër qirë, ta vej gërshënët. Pit rrafsh. Ikni e motër qima se na keni pa kështu që rrim urtë çojmë hallet tona ju qifsha robt doni me na shkel me kom a ju qifsha grat si s'mdoli në një para t'ja qija robt o kozo karder o Espanja mos më thuj karder tani fare bish mos më thuj fare karder bish se s'jam karder për ty i herë vjen ngacmo i herë më thuj e karder i herë je djalë i mirë e ja qifsha motrën se s'bo burri ashtu unë të kam pas çdo live ty komento tamam vëlla A kupton? Me rob shpie kam dash me të bo dhe follow, se unë i shoh njerëzit kush më ndjek mu dhe komentuesat. Usman, ça bone? A kupton, mos u bë djalë varikar së burr tani, qia rob, tjetër të respekto, ti e ul. Arë, mos i shini rob tani, mos u bëni legena. Bëj shaka. Mirë vllai, pa le, mos na ngacmo, ne kena pi, kena bë vllai, jena në hall ton. Usman, ku je karder. Kështu vllai, nuk ke pse me kur i rob sillet urt, sheh hallin e vet vjen e të respekton ti e, e shan varikarin e ul. Ma gjeni pak atë italianin, Citolen, qiva motrën pjesë janë vetëm për luftë, ja qi, va mo, e Beni, vai scrivo Citola, Beni, vai scrivo Citola, Kozak. Tek top. Ta kisha gjujt i dorë, varikarin, blackjack. I dorë. Qi qi motrën, as derë. Bjeleke se ju shiva motra. No, io cattivo con me. Oh Beni, tu un gioco con me, io sono win. A tu non regalo due Ferrari, tre Ferrari per me ne ho pagato. Ma che cazzo dici? O scema, o scema, ma che cazzo dici? Uno pagato per me, tre Ferrari, niente. Tre riga, tre Ferrari, tre riga, normale, vaffanculo. Ah. Citola gelosa, ma che cazzo dici gelosa? Tu sorella mia, ma che cazzo dici gelosa? Vaffanculo. Io tanto rispetto per te, Citola niente rispetto per te. Citola non famoso, niente, Citola un cazzo. Che cosa famoso, Cito? Ah, geloso con tutti, ma vaffanculo. Ha capito? Ma vaffanculo, tu capito? Vaffanculo o no? Beni, no risk. Shpërndani pak live-in. E, po cigara, a, a keni këtu? A të ma dhonë mua atë paketën? Ta blej komplet fabrikën e paketës. Edhe i pa cigare. Zezë besa. Maron, po se solli pra, i thash budallit, futi paket. A, sa të se kishte selli, ka majt 30.000 lek. Po pse ja dhe mër vlla? Si pse ja dhash? Shku sërë. Në lek të... Kisha shkuar me Po, jo. edhe me kusur. Qa thënë këto gelaj? Qa thënë këtë live, qa të thënë qëta ja rrinë qëtu, shojnë. Thënë që e tu bojë, ne, ne. Janë ca gjeloza, na shajnë, na Shumë, bëjnë. pa. Ato që janë Si dukem kështu dha, kur më sheh live, kur më sheh kështu përballë. Rob zoti. A kam pasha, a, a kam lidhje me këto live? Allahu. A kam pasha ka, rob. E, rob të kam pasha ka, a kam lidhje me... Zoti je rob zoti. Ora, a kam lidhje me live etër. Qa menimi ke pas për mu kur më ke njoft live? Po mirë se është gjë tjetër. Po, ora të jo, nuk është gjë tjetër. Ti, po të kap ty, me që ti na dolën te. Qa menimi ke pas? Tani ngjoj sekond, nuk du me më bë qefin, me më thonë o kozak, je kështu. Nuk më pëlqen. O vlla, qa menimi ke pas për mu pa më njoft personalisht? Tip fare i herë. U mori. Mas Po tjetër? Po që. Po mos na bë qefin. Pastaj je komplet Jam tjetër gjë live, ha? Par zoti, po s'mnjohin këta, këta më njohin vetëm TikTok. Po një feni live. Derë që s'ka shansë me të njoh live. Rëp të shpizja. Jam jam i drejt për drejt. A jam i drejt për drejt ajo? Na? Po, Arë me ti je gallus. djalë babaxhan. Dalim ne nga dhoma jonë, që unë arrim shkojmë të rezit tona ne. Ju qiva ropt juve që shani ja u qif, kërët fisin goj, ja u qi motrën më të forti që në keni në fis. 10 vrasjet i ketë, rëp në pidhja qi. As në a karë hiq. A more vesh, o kara, se do t'ja shi motrën kur ty me vra. A me vra rëp kat. Rrota kari. Dy kalamaj kam dy çuna do t'ju shi motra sa të plakem. I dhropsha. Bëni qef edhe sa muj. Imagjinohet tani plak, unë 70 vjeç të më dënu, që ja rëp. Përjeqëm. Që ja rëp, më pjell. Ajo tip që fal, nuk fal asnjonit, krejtve kam me u shi, që me fal se ja shiva motrat. Kush me fal, or ti shok. Mos më shkruaj këtu ajo tip që fal ja shi motrat në pidh, karkan se fali. Karkan krejtve kam ja u shi motrën. Hasme të mi pidh motra se i fal. As ka pidh motra që ju mro. Edhe në i gangster që t'ju marri t'ju mroj dhe atit kam ja shi rëp në pidh, se e mro hasmi ti, në pidh motra se më ka hynë hak. Ja shi motrën, nuk ka pidh motrën në Shqipëri që e mro. Hasmin tim. Ja shi motrën dhe ati që ma mro hasmin. Të parit, edhe ati që e fundacion me lek që i jep fondacion, do të shi motrën, burime lekësh, do të shi motrën dhe ty të kam hasëm. Ta shi grun. Do t'ju shi motrën gjithëve. Kush është me hasmit e mi? Do t'ja u shi motrat pa uni. Kush më njeh mua e di që unë jam pidhi somës. Do t'ju shi motrat të gjithëve. Edhe do shifni këto ditë një video shumë të fortë. Regjistrojeni këtë. Jam Illuminati o kara. Po ju them vetëm një gjë. Do keni i video që do të merrohet TikToku, më vdekshin rëp. Lakuriq, keni me pa njerëz, më besoni. Lakuriq, pasha kokën e djalit. Nëse nuk keni me pa njerëz lakuriq, do më pështyni të gjithë në fytyrë, do thoni jëre, pidh rëp shumë. Mani men. Mani men, më vdek djali, po, po betohem për kokë të atij djalit, nëse nuk do shifni video lakuriq në TikTok, do më pështyni në gojë. Do thoni që ke çunë rëpshir. Mani men, mrena 10 ditëve. Mos e harroni. O Beni, vaj unë regalo di merë. I këti e qifsha rëp në pidh, o ta qifsha motrën në gojë, o rëp qima TikTok, o ju qifsha grat, o ja u qifsha ata më të fortin e fisit që e mani si karderrin e fisit, o ja qifsha grun atit, ta qi grun ere, rëp qirë, ta qi grun, ta qi grun, grun, grun ere, në gjotë qifsha rëp, apo do me ta përse, ta qi grun. Pidh rëpsh. U ti a kari më vdek motra se si ta ve kallashin dorë ja shi motrën më më të mirit. Do shifni video lakuriq më vdek ta e motër. Mani me më vdek djali. Do shifni rëp në lakuriq në TikTok, më vdek denaro. Po ja u them, shu kam gjuhë dhe po ju them. Peqinc, ja ku erdhi dhe Peqinc, jo Peqinco. Deklarat, do shifni rob lakuriq në TikTok, më vdek djali. Thjesht e di, kam informacion, ju e dini që unë jam Illuminati, di çdo gjë. Di dhe ça do ndodhi. A kupton, di dhe ça do ndodhi me rëp shpije. Me i Glock a dy Glock, o bisha në gjokë unë nuk jam i fort me uzi, me miletin, grushta, a, a me vra rëp. Unë ta, o bish, a në gjo tjerë, Spanja, unë edhe ti, o Peqins, unë ja shi motrën njerëzve me tru, më vdek ta e motrën jam shumë pillnone. E di kush dhe. O, o Peqins, më vdek e fuqa denaron në dhe, nëse nuk shef për pak ditë rob lakuriq. Më vdek motra. Më beso, nuk them kotër, më beso. Për kokë të atij çuni, më vdek djali. Nëse nuk e shifni, jam orë pshimi shqiptar. Lakuriq, ore. Ore, lakuriq. Ore, rueni këtë video. Rueni. Po të them, do keni rob lakuriq në për TikToka. Edhe s'do dini mo, s'do dini mo të sha njerëzit, as nga motra, as nga fisi, as nga familja. Do rrini të shifni hallet e juja. Se unë ju dukem si vari karin, po unë ja u shi motrat më të mirit që edhe këtu në TikTok, Klevion e kam vlla, Kleviolin, jam zi se jeni rob shima ju jeni intriganta, Bëni me, me ngjoni, me Keviolin kanë bo intrig. Jam zi, jam bo me Keviolin, po Keviolin më do fort, edhe unë e du fort, më vdek çuni, më ka sha, do thush ti të ka sha, të ka bo, edhe unë e kam sha. A kupton? Po Kevioli është djalë karder dhe unë e kam vlla Keviolin dhe ja maj respektin, deri në vdekje. Edhe me vdek, larg qoftë Kevioli, se njerëz jemi, mund të vdes dhe unë nesër. Mund të iki shtrihem tani, ja fus dy viza, malli keq, më le zemra. Kari s'ma, kari s'ma. Me më lënë zemra, më ha kari, ja qifsha rëp në pidh. Me më lënë zemra, ja qifsha rëp me, me vdek në gjumë, ja kam qi motrën në pidh. Zari mik, me vdek në gjumë. Ja qifsha motrën në pidh, vetëm atë vdekje nuk e du. Du i vdekje që ta di që do vdes. Kisha qi motrën, kisha qi motrën, ta di që do vdes për jave. Do t'ju kisha qirë motrat. Do t'ju kisha varros gjallë, do t'ju qia motrat. Po, po vdiqa në gjumë do shpëtoni pidh motra. Ora s'më ka sha mo fire, nuk më sha mo fire, se si kam bo gjonë fire, s'kam punë me fire, në bishën. Firja do vi nesër aty në Allias, të më takoj mu. Do të më shofi firja live, qa që unë ashtë jenë, Tjerë rëpqi me këtë adresë, ku jeti, prit komento dhe je, prit ta shoh vere emrin, qa emri ke. Don, ty ta qi motrën pidh, qa të kesh, ta qi motrën pidh. Atë musteqen që e manin fisi, karderrin e fisit, ty të qifsha gocën pidh, po s'ka gocë, ty ta qim dhe çunin, vari karit. Qin të kesh mo karderrin fis ty ta qifsha grum pidh pa le vet në sedër ai musteqat ja qi musteqet ere të qifsha musteqet se na çave karin se të qiva rëp dhe thotë a ça ça the të qi musteqet ja ça thash të qi musteqet pidh rrapsh kështu është me i thënë njëri që bë si gangster se thojnë edhe kur i shathen gjasme sikur s'i ngjojnë ça the ça the të qi rëp të qi musteqet Motër qir. Kështu është me i thënë. Pidh motrë. Mos e zë be kokën e djalit se s'është mirë. Po e zej më vllai se varri karin a burrin, na është bo fiksim a burr, që gjasme ajo është beja më kështu o burr, se njohun shumë tipa kartela që zejnë be çunin o burr, se s'do të thotë një gjë. E zejnë be se jena çuna burr, brezi që zejnë be. S'po kap në kurr mo, s'po por vaj po. Fatlum Bellanoca. Ku je? Mega Luksi vllajt. Ja share live ishte Fatlum Bellanocës. Ku e Fatlumi? A thua është gjumë? Fatlum Bellanocën e kam vllajin tim, rëp shpi, e kam vlla. Vlla, vlla e kam vdekshin rëp. Ku është? Ja share live-in. Pa le është tu. Fatlum Bellanoca. Ha ha ha, Mega Luksi venit. Mega Luksi Shkupit. Bellanoca Shkupit. O Fatlum, Kjo është shenja ime vlla, iluminat kisha lashit. Iluminat, Fatlum. Fatlum Bellanoca. E kena vlla Fatlumin. E du fort me rëp shpisë, më respekton. Njerëzit që më respektojnë, i du shumë vllaj. Për kokë familjes. Edhe Fatlumin e kam vlla për kokë djalit. E du shumë, shumë, shumë. Çdo kush ka hallet e gjonat e veta, po unë i respektoj njerëzit, kush më respekton i herë, më vdekta e motra, respektoj një milion herë. Pavarësisht pastaj njerëz që janë nivel i lartë si Fatlumi e shumë e shumë njerëz tjerë që kena shokër. Na kupton. Po Fatlumi është një nga çunat më të mirë që kam njoft ndonjëherë, edhe për kokë çunit kam respekt për të, si në këtë botë edhe në botë tjetër kam me pas respekt. Edhe e du shumë, sepse më ka respektu shumë ai djalë. Është djalë karter bish, më vdekshin rob, ju vinë mes Shkupit, Maqedonisë, kur t'ju doj kari, ju që më thoni hajde nikne, hajde një ne. Vi te Fatlumi, rob. E kam vllar, jo shok. Fatlum Bellanocën e kam vlla, jo shok. Vllar, vlla, me rob shpije. Nuk e kam shok për interes. E di fort se është çun i mirë shumë. Është. Mosha ime o burrë, çon bange, gjëna. Çdo ditë i bin hallet në jetë, o vllai. A kupton, sish edhe mu më kanë ra hallet, o vlla. Po unë nuk kam mundësi për momentin me ju shi robt hasmve të mi, se s'kam ça ju bëj, veç me ju rrujt karin. Po kam ja u shi motrat i ditë. Kam e i djeg të gjallë, kam ja u shi robt. Kam për t'i bërë, kam për të lanë mër fatlum, bella noca. Ça kam me i bë unë hasmve të mi, o fatlum, s'ke me ngju në Shqipëri robt. Për kokë çunit. Kam me i djeg të gjallë, më vdekt motra. Djeg, djeg. Të djeg të gjallë me i thanë, që ajo është psiqike rob, me e pa tu u djeg, më vdekshin rob ça krimineli jam, jam, jam i pa shpirt, s'kam shpirt. Kjo është gjëja më e keqe që kam se s'kam shpirt. E kupton, jam njeri që jam i pa shpirt. Nuk më ha kari, se tu vdek, ja shi motrën në pjell. Jam njeri pa gjak o burrë varikari, ça presni mo. Ke thënë tonë kisha karin, po normal që të thosha tonë kisha karin, që të thosha, të not kari, më kishin kam peng po kar. Shakari ke thënë tonë kisha karin, thët. Po ça karin kisha me bë, ma mirë me më qi n'byth, apo me thënë tonë kisha karin, ta qifsha motrën në pjell. Po bë me të kapun peng, mër ta qifsha motrën, Ah, shia motrën, po me e kapun peng, për shembull hasmin tim, jo e ha karin, Po e ha karin dhe thot a ka mundësi t'i futem edhe boleve se mu ça kari të hongër vetëm karin a të shkojmë edhe te bolet me e kap kur ta kap unë hasmin tim hasmi im e di ça ka me thënë kur ta mbërthej unë hasmin tim në dorë them ore të qifsha motrën që ky rrëpqimi tjetër pagovi lek me më sha mu he qifsha grun pill u ça rrëpqimi pagove 7 euro me më sha me koment që ta shof të qifsha musteqen e fisit ku qin ke regjistroje videon Regjistroje videon. Çinke më të fortin e fisit, që e mani si karterrin e fisit, që ja ngjoni fjalën, që e respektoni, edhe që i keni frikë në fis. Se më shajte pa të bëha si gjo, unë s'po të bëj gjo. Ta qifsha musteqen e fisit. Të qifsha musteqet thuj se preken te musteqet. Të qi musteqet është si me i thënë qifsha grun, isoj është. Nuk ka ndonjë dallim. Me i thënë qifsha musteqet dhe qifsha grun është isoj. Kështu që thuj qifsha musteqet. Çin ke më të fortin e fisit ta qifsha dhe grun thuj. Pastaj thuj të qim dhe gocën. Po s'ke gocë qim çunin. Nuk është problem. Na kupton, çin ta kesh më të fortin fis grun pidhja qi. As ma kari, edhe më thot më ke sha, i them ta qi motrën pill. Edhe du në njoni, du të bëj probleme në i pill motre që ka lek. T'i vej në i gjobë, t'ja qi motrën. Më vdek çuni, direkt gjobi i vej. Po s'po gjej në i hasëm që të ngricem me në i pill rob që ka lek. Janë gjithë varikarsa, gjithë pabuksa. S'ke ça ju merr varikarin. Hajde në njoni që ka lek edhe ziu me mu. Po s'ja u qiva motrën, po s'ja u mora edhe televizorin në shtëpi, mren, qofsha më pill robshi. Ja u qi motrën, i them babit tat. E marrin ca rob babin tat edhe i thojnë ore të qifsha rob në pill shyqyr që na re në dorë shyqyr që na erdhe a kupton se këta që të qinë motrat në pill këto gjona presin edhe e dini ju shumë mirë ja u qi motrat tani jam shumë i fuqishëm edhe ju qi rob s'ma kari për asnjë ja kupton Kur del ky filmi o vlla? O ti Bledo, se paske emrin Bledi. A ke bezdi me të shajt herë nga robt o vllai? Ta pi këtë dhe të fusi të shame nga robt. A e ke bezdi, më komento dhe direkt do të kthej përgjigje. Vetëm komento. A e ke bezdi të shaj herë nga fisi dhe nga robt? Po pa të keq, është e shami e kështu. Nuk është djallëzore, është simbolike. M komento. Ndro dillerin o vllai, i ka më na hakarin ti. Do dhe ti çahesh më duket. Jo se të kam shok thot Bledi. O Bledo. Shu po, shu të lejën, po fole tamam. Me të harë mutin, s'kena ça me të bo. Mos rri pra na rruj karin. Dishe, ne tap ti vjen a karin. Unë super drun mall, ti vjen ngacmo mu. Unë drun mall, ti vjen ça karin mu. A kupton? Unë kam pi për qef kari, ti vjen rru karin. E pastaj thu më shajte nga robt. Normal që shaj nga robt ty, çka kam me të thënë? Ja dhe ky tjetri, të kam vlla, thot. Qysh thot? Po shok jena, po thash se po tregoj në një film, tani i hyna, thot. A, bishe, po këto gjëna, asa, o bishe. Ty duhet me, me të pagujt me i sha. Tamam o grece, më herëp shpije. O bishe, po ne nuk jena tipa më vlla, ne as po të shajmë, as po të ofendojmë, as po të ulim. Ti vje bësh tu provokon, vari karin, thu më sha me zor. Unë nuk e di vlla, ka dhe tipa që thonë na sha me zor vlla, s'e di vlla çfarë dreqin jeni. S'e di vlla çfarë dreqin jeni më. Disa alkool kam pi më me rëp shpi sa për 50 burra më. Me rëp shpi kam pi alkool sa për 50 burra. O pa emër, po ku je Carter? Po pse pija koz? Po pija vllai se e kam terezi. Ça jam tu bo? Unë nuk është jam tu pi ndës, po maj do të vetën. Karin pjedh. Unë kam pi për qef të karit. kam dal për qef sot. Të shajti Noizi Behije në avion privat. Ta ka çu Behijen në avion Noizi. Po i ka bishe se s'kam punë me Noizin, o daku, se më vdek familja. Po, po, direkt. A në gjojë ma një, apo jo? Pak. Pak, Nga eh? ka kapi parë, ka dy Nga kapi. tërçonovi. Gjoni këtu edhe Noizi, o bishe, se s'kam punë me Noizin, o vllai, a kupton, po Noizi... Noizi, ça me thonë Noizi, të po, Noizi lën hall vetë, o Noizi, o rri o vllai, që do me ne. O të kena vlla. O Rikelso, ne të kena vlla më zemra vllajt. A kupton, ça do me mua, burra? Ça janë kartela në Shqipëri, që janë kartelat më të mëdhenj, ça janë bandat më të forta në Shqiptari, I kam vllezër, jo shok, vllezër. Vllezër gjaku. Rigelco, kanë ndryshu gjonat zemra ime. Kena ton kartelat e Shqipërisë më vdekt motra. Ça janë kartela? 20 ton, 30 ton. A kupton ça bëhet? 30 ton. 40 ton. Rroba, rroba, xhupa vllai. Se e merrni për keq ju, 40 ton kujtoni gjëra tjera. 40 ton xhupa o Noiz. A kupton ti ça lloj ça lloj shokësh kam? Ça lloj kartelash kam? Rigels. Më vdekshin rob 40 ton rroba. Sa dolën? 40 ton xhupa, vetëm xhupa. Nanë e motër nuk du. Me rëp shpije isha tu nejt i dit me një me një kartel o daku, me rëp shpije, kartel, po shia motrën. E kam vlla, jo shok, vlla, vlla, i, i them vlla. I, ishin i këta pidh motrat, plata ploma, i ka qifsha rëp në pidh plata ploma, i ka qiva motrën, qa plata ploma, motër qirë, vari kars, plata plomo, pidh rëpsh, 2 grama ty plata plomo, pidh motre. Plata plomo është 200 kile te shpia, qifsha rëp. Ja ky rëpshimi tjetër. Paguvi lek me më sha. Y ta qifsha, ta qifsha babin mbyth. O ta qifsha babin, ta qi babin. Babin, babin, ta qi. Me kar falco. Të qi babin. Ka mo zhburrni me të ardhë me të qi babin. Ko carrorë. Edhe me vraj qin veta nuk e shapan më. Me të qi babin mbyth. I rrofsh. Isha tu nejt i ditë me një kartel, bëma i përshëndetje për plazën. O vllai, e kam lënë, o Bruno, e di që s'kanë lënë te plaza, e di që do me ishalle ti, o vllai. Po nuk du me u marrë me ata pronarat e plazës, o burse, e kam mbyll muhabetin një herë. Që ai pronari i plazës, e kam, a kupton, respekte, nuk du të merrem mo me plazën, o vllai, se kanë shumë lek, më vrasin. Paguj një milion euro, mu qifshin, më vrasin, edhe po më lë rehat. Mos më ngatërro me plaza, me gjona, me pronara, me bilionera, se më vrasin. Pasha kokën e djalit më vrasin. Po ça lesh, o vllai, po shio ça le. A do të më vrasin mu rëpta, për ty. Çka të thënë është të vrasin ata të plazës, o vlla, ka biliona euro burri uj. Kush karin jam unë me dalur me shajt pronarin e plazës. E kam shaj herë pa dashje, gabim. Gabim. E kam shajt vlla se isha rrot kari nga trutë e shava. Nuk e shaj mo, se ça ta shaj. Po jo pronarin, po leja vllai mos na ngacmo o vlla. A kupton? Shim ka shkrujt njoni në story, mozik dyshi, tjere, pidh rrofsh, më shkrujt në story, në Instagram, moziku dy me orë faltë, ta shi motrën, se ai që ka orat ka 50 cop, Richard Millsa, nuk jam moziku unë, që maj ora faltë dhe i nxjerri në Instagram, o ta shifsha motrën. Nuk jam moziku unë, o pidh rrofsh, që nxjerr ora fallco. Unë nxjerr orat e më kartelave në Shqipëri. A kupton? Gango Shqipërie, gango që keni frikë me ja përmen emrin ju, pidh rrofsha. A kupton? Nuk jam unë moziku që nxjerr ora fallco nëpër story. Unë nxjerr ora kartelash. A kupton? Orat e më kartelave në Shqipëri nxjerr unë në story. Nuk s'kam unë ora mozikash, ora falcosh. Erdh shiva rëp dilanej. Kisha laçi qa madhi o Ma kanë sjellë prej Kolumbi o da. O sa i mirë qeka, pasha kishin e laçi, jam dashuru. Jam dashuru me të dhe. O kisha laçi qa madhi o da. Nuk e lej dot më ja qifsha rëp. ah. Të kërkon babai në live. Iko bisha të met vetëm njëherë, kështu je. Qa bon, atë gjo njëherë. O mos iko, nuk kam gjo me ty, o, o ti gëtinjo, respekte për ty, por nuk jam unë ora daka brand edhe ora mozikash, ora falso. Qajo orë që kam nxjerrë unë, e kanë bil me bole të mdhaja, e di sa e ka bolen ai që e ka orën, që kam nxjerrë unë, sa koka ime e ka bolen, me rëp shpije, bole mall. E ka bolen sa kam unë kokën, qaj që e kam nxjerrë në story, bolen. A i sa e kam kokën, të në këtë kokë, sa që ka i bole, rëp. A bole shul. Nuk kam unë ora legenash, unë nxjerr ora kartel bish, më vdek motra, ka 50 ora për kokën e Denaros 50 Richard Millsa. Ça quhen ato s'ja di as emrin. Richard Mills, a Karin Pill, ça dreqin quhen. Po ça Blerim Destani, e Blerim Destani, Blerim Destani ka lek të babës. Blerim Destani, pas ka lek Blerim Destani. Noizi po ka lek, i ka bë vet. Po Blerimi ka lek të plakut vet e but. A kupton, i ka linte ai plaku vet milioner, vari karin, edhe del Blerimi tu tall karin, tu bës Blerimi sikur kush është Blerimi. A kupton, Blerimi nuk të vret. Blerim, për Blerimin dal pa brek, se s'të vret. Nuk ka me vraj. Heq brekët dal pa brek për të. S'ba gjaj. A kupton? Po s'kam punë me të. Nuk o ai i vrasjeve e karin pjell. Rru karin, hiq brekët dil. As i gjë s'të A kupton? Duhet me uru të shty në kartelave o bish, tash që në rëp. Marove punë. Blerim Destana e këty në rëp, pa brek dal. Pa brek, heqi brekët dal. A kupton të kem hasën Blerim Destana e emra qështu. Më vdek Denaro i heqi brekët. Ku ta gjej me më rraf Blerim Destani mu? Ku ta gjej me më rraf mu Blerim Destani? O zot i moll, o zot ma ço me më rraf Blerim Destani, o Allah. Ja mari edhe veshkën, ja heqi. Ja heqi veshkën. A kupton, jo unë, po ja heqin ca karterra, se unë s'ja heqi dot. Ata din se kanë eksperiencë. Nuk e di se si e heqin, po e heqin. Nuk e di se ça metode kanë. Ja, ky pidh ropshi nga Vlora. O ta qift motrën gjithë gjithë vlonjatët ta qifshin motrën ty. Kush është në Vlorë ta qifshin rëpt. Tani doni t'jau tregoj emrin e çunit? Si e ka, ka i emër Gango. Ja kam vënë emrin e i Gangos, që ja kam pas vllajin tim. Se se kam mo, se s'është. Jo se se kam, në shpirt e kam unë, po nuk është këtu. Tregoje, nuk e tregoj. Kur dali, kam e, e tregu emrin me rëp shpije. Kur dali çuni, kam ja, kam ja shkrujt emrin në story. është njoni, vllai im që më ka dash fort edhe e dur në këtë botë e në botë tjetër. A kupton dhe emrin e atij do ketë çuni im, me rëp shpije. Emrin e i gango Shqipërie. I ka ju qifsha robt, ju bëja dënën, o ta qifsha motrën, pi. Po ti bëja dënën për vete, të qifsha robt, se më se kopil. Unë kalamajve të mi janë krejt kozaka, kalamajt e mi, krejt, krejt kozaka. Shif bëj, bëj ADN-në e, e mamit tat ti. O ta qifsha motrën në pjell. O po ti, po ti, po ti nuk e bole me më fol mu kështu përballë, se unë ta qi motrën, ta nxjerri gërmazin, o motrë qirë, se ti s'më njeh mu. Ti më njeh mu si, si tiktoker edhe më shef këtu dhe duke mbari karin, po unë ta qi motrën në pjell, me zgjuarsi ta qi motrën, a kupton, unë ta bëj domin, ta mblidhem dhe të qi rëp në pjell, të vjet domi pa e marrë vesh. A kupton, kjo është gjë e bukur, nuk është se jam unë gangster që dalë e vras e presës, ju haj kari, nuk merr këto gjëra, po unë ju qi motrat, me stil. E kupton, ja u qi motra dhe s'bëj dhe zë, them, jo, ore, ku di gjë unë. Kupton. Ça janë? Për shembull në njoni këtu, vjen në njoni, merret me mu, a kupton, unë s'kacmoj njeri as i bi kujt në qafë, por robt e motra nuk më ha kari për askënd. Për askënd nuk më ha kari, vllai, me rob shpije. Edhe ju që shkruni ADN-ja, gjona, shani fëmijën tim, e gjona, unë nuk mërzitem, o vlla, se a kupton, po ça të mërzitem unë se më shajtën tre pidh motra këtu çunin tim, edhe më thojnë kështu gjonash. Nuk e rruj karin, o vlla, se unë kam njerëz edhe që më duan këtu. Nuk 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 janë krejt pidh ropsha që më shajnë. A kupton, janë krejt, ka dhe njerëz të mirë. Ka dhe pidh ropsha, normal që janë dhe këta pidh ropsha në qarkullim, janë këta ropqirat, po ka dhe njerëz të mirë. Unë ju unë, unë jau kam thënë që unë unë vetëm do zoti nuk vdesi në gjumë me rob shtëpie. Unë do zoti vetëm në gjumë mos vdesi. A kupton me më pushu në i zemra, në i gjë që shtu varikarin më vdek si legen. As mos me e ditë që kam vdek me ja qifsha robt në pidh. Paktën ta di që po vdes. Them dhe në i fjalë, or qiu një rëptër. Paktën, me rob shtëpie, di çfarë menoj. Kur menova, kur vdiq ky Shpat Kasapi, kur kur vdiq ky Shpat Kasapi, që kishte tu menu me veten time, thash qia rëptër. Ore të paktën, a kam ko me lënë amanetër, ja qifsha robt. Amanet, o vllai, me lënë të paktën me ju qi robt. Amanetën e kam lënë unë, po me lënë me gojë, me i thënë qiuni robt, veni kallupat, ju qiva robt në pidh, po s'ma morët hakun. Ja u qifsha robt në pidh, po s'ma morët hakun. Ju qifsha motrat. Kush ma merr hakun tim? Në qoftë se unë vdes. E s'e kam marrë hakun, ju qifsha robt në pidh. Ton, ton, ton. Ja e qifsha robt me atë adresë. Ton atyne që kam familje, në familje time, që i kam fëmijër, fëmijë e, e, e njerëz të gjakut tim, e kupton, ma marrin hakun, nëse s'e marri dot, vetë, nëse vdesi në gjumë, se po isha gjallë ju qi robt dhe nga karroca, orë me karrocë me qenë ju qi robt në pidh, vetëm të jem gjallë. Kush është pronari i plazës? Po s'ka më punë me pronarin e plazës, respekte. O pronari i plazës. Qia robt valla, jena ka 3 vjet që jam zite plaza, ala të shkruajnë pronari i plazës. Pronari i plazës, respekte valla për pronarin e plazës. Se s'më ka bë gjë mua ai valla. Bile s'më ka dhënë dhe 6000 euro dhuratë. Mi ka dhënë pronari i plazës 6000 euro. Pronari i plazës. Po jo, pronarin e plazës e respektojmë për kështu më për çun të mirë. Po nuk e respektojmë për ndonjë killer apo ndonjë vrasës a ndonjë kështu me potencial, a kupton? E respektojmë vetëm si pronar edhe hajt shnet. Por ne respektojmë ata, unë respektoj vetëm kriminel atë burr, nuk respektoj njerëz pronari ky ka plazën, na plasi kari se ka plazën. Unë du në njonin që ka vra 3-4 veta, vlla. Ta respektoj. S'ma kari, mu se ka plazën, ai ta respektoj. Kari s'ma. Bëj 3-4 vrasje, të respektoj. A kupton? Normal që të respektoj, pra se je për të respektu, për çka me respektu unë, pronari i plazës ka lek, plasi kari. Du çuna më për të kanë vra, të kanë pre, për gangstera me emër, apo. Shta i respektoj unë, burra, kupton? Pas respektoj unë, burrë në njonin ka lek, ai më plasi kari, mu se ka lek. Pas pate karrierë, nuk më rruhet kari kush e bish. Do të kesh karrierë që të respektoj unë, me rob shpije. Ti jesh dikush edhe. Kush që ke ti me të respektu unë, ke lek, plasi kari se ke lek. E këtë ja kari kam lek, më rruhet kari se ke lek ti. Edhe qa se ke lek, kujt po i ha kari, ke lek, po po je varikars. Ke lek, po të fusin kari në gojë. A more vesh, ke lek, po je barbon. Nuk respektohet çdo njeri që ka lek, o vlla. Ore coming song, or ti pill motrën, gjoj e shtuar coming song edhe herë, ti motrë qim, po të them edhe herë ta qim motrën. Ty edhe ati që ke më karderrin fis, ja qi çunin në byth. Se i djeg me i thënë ta qi çunin në byth. Mërzitet. Thuj të qifsha robt. Se rrukarin. Sa i çmenëm jam vdekshin në rob, s'ma kari. Qa ka djali, i ka erdhe në arri kari, se po të fus në i qame nga rob kari, unë drun mal ti më thu qa ka djali, ik se po të shaj nga rob, ta tregoj unë djali qa ka. Sa kari jam nanë e motër. Jam shumë i çmendur më dak, më vdekshin rob, më pëlqen edhe vetja ndonjëherë kur jam kaq crazy dak. Kur jam i pim, prandaj pi o dak. Me rob shtëpi e pi vetëm të jem perikoloz. Se kur jam me esët jam shumë i qetë, më ja qifsha motrën pjell. Jam shumë strateg. Menoj, them t'ja fus me djallëzi, t'i bëj dame kështu, jo karin pill, t'i gjejmë kohën, momentin e duhur. Qi, a kupton, menoj gjona qia rob, të hym film. Kurse kur pi, qiva motrën, dire kallashin dorë, a kupton, nuk Nuk ma kari, jo po kalamaj, jo po pilli zëmës. Shiva motrat, ku jeni t'ju qirë? Normal që mrapa penohem se... Në gjona... Kështu po. Hajde të gjithë nipçe, nipçe. O ti tre shtatat. E di që po na bezdis, bish, po të flas në gjuhë letrare, po na bezdis si shumë, shoku. Apo, apo rri rehat i herë? Kot për muhabet, apo rri urt? O mirë vet, erdhi mirë veti, o mirë vet, isha tu fol që e kam vlla Fatlum Bellanocën o vlla. Edhe ty të kam vllarës, edhe ti vlla i janë një herë, po. Fatlumin e kena pak pik dobët o vllaj. Fatlum Bellanocën. A ja ke ngju zonin, o mirë vet. Fatlumin o çuna, ngjoni këtu Fatlum Bellanocën. Është një nga çunat që e du më shumë nga tanë ça janë në Shkup. Kush është nga Shkupi, mos më merrni për tërë, se kam dhe shok tjerë. Po Fatlumi o i pari që e du më fort se krejt. Se është djalë që më ka respektu shumë, edhe i them vlla, vlla, për kokë çunit, jo për interes, a kupton, kur nuk e vej në siklete e gjona për... Unë e du vetëm se është djalë për të dash dhe kam respekt veçantë për kokë djalit. Për Fatlum Bellanocën, ai e di, a kupton se ej, na njeh se unë flas për ditë me të, e kam vlla, burr. E kam vlla, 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 Fatlumi. Edhe respekte shumë për ty e zemra ime, du fort, je djalë karter dhe jam krenar që të kam mik e shok e vllar. Jam shumë krenar që të njoh. Se je djalë shumë i mirë dhe je djalë me kom tokë dhe je djalë i thjeshtë o vlla. Prandaj du shumë. Se njerëzit të respektojnë edhe nga frika, të respektojnë nga interesi, të respektojnë nga shumë gjona. Po unë të respektoj sepse je djalë shumë i mirë. Edhe të kam zemër, më vdek familja, jo për interes, kur nuk kur nuk kam me të kërku kur gjë për gjona interesi. Veç të respektoj o vllai se je djalë që je për t'u respektu, je djalë i mirë o vllai, për kokë çunit, je djalë, më vdek denaro, S'ta them për kështu, po kam respekt veçantë për ty, për Mirvetin, për gjithë çunat se s'du t'i përmend këtu. Të gjithë ça është, ça janë shoqënia jote, shokët e tu unë i njoh krejt, jeni krejt çuna Jeni çuna me kom tok dhe çuna të thjeshtë, prandaj ju du shumë, se jeni njerëz të thjeshtë o vllai, njerëz tamam o burr, i qifsha rob. A kupton, jeni njerëz mbi të gjitha. Pavarësisht se kush jeni, që ça keni bo e ça ashtu, Po mbi të gjitha jeni njerëz dhe Ganiun, por edhe Ganiun e kena vllajin ton, Gani Tusha, mega lux i venit. Ganiun e kena vlla dhe Ganiun. Po me Fatlumin kam shumë muhabet o vllai, a kupton, flas për ditë me të. Dhe me edhe me Ganiun kam fol, kam respekte për të, shumë respekt të veçantë, sepse janë burra me bole o daku, jo llafe. Edhe edhe kështu pra, kaq ju thash. A kupton, më respektojnë robt e motra, unë jam tip që kush më respekton, kurrë nuk ja hulli respektin, edhe nuk jam besprem. Kurrë nuk i presi njerëzit në besë, miqtë e mi, shokët e mi, kurrë. Nga Nikla, jam prej Nikler, bëni memer, çojeni gjithë Niklaxhive, jam nga Niklar, ju qi motrat, ju dalin kallash, ja u qi rracën. A ngjoni herë, jam prej Nikle, ju qi rëp në pill. Bëni meme këtë çuna. Edhe çojeni të gjithë Niklaxhive. Bëni meme o çuna, hapni screen recordin. Jam prej Nikle. Ngjoni o çuna, bëni tani, hapni screen recordin. Edhe bëheni viral dhe çojeni gjithë Niklaxhive. Jam nga Nikla dhe ja u qi motrat në pill, ja u zbrazi kallashin, pilla motre. A ngjoni ajo? Jam Niklaxhi, ja u qi motrën. Niklaxhit i kam në zemër, burr, për Niklën, kam e shkrujt të robt kam e bë tatuazh Niklën, Nikla. o çuna, kur të plakem do jetoj në Nikël, me rob shpije. Sa ka shku grami e kosi, i ka erdhi rrotkari, sa ka shku grami, më fal se tash rrotkari pa dashje. Am, prej, ça isha të Arti shok, uh, sha grami kari, thu më dha. Se unë nga tru më dha, na shkau goja të thanë në kardhiqe. Shagrami thua dhe. Fushë-Krujës jam o zemra, Fushë-Krujës. Do të hapi TikTok, Kozak Fushë-Krujësi. Nikla është, i du shumë Niklaxhit, i du shumë çunat e Fushë-Krujës, janë çunat më të mirë. Kush është nga Fushë-Kruja është karderr edhe duhet jeni gang, edhe duhet ta keni për krenari me thënë jam nga Fushë-Kruja. A morët vesh? Ju që jeni nga Fushë-Kruja, bëjni meme këtë, hidheni bëni viral. Ju që jeni nga Nikla dhe nga Fushë-Kruja, duhet jeni krenar që jeni nga Fushë-Kruja dhe nga Nikla, dak. Duhet me i thënë babës juj që ju ka bë kokën, faleminderit që më ken lind Nikël. A kupton? Sepse Nikla, a Nikël daku. A emër që nuk ka shaka. Niklaxhi e burr. Sa e ngjo Niklaxhi që ja rëp ço ca menime në tru që janë menime nuk janë pozitive. Kuksi, pa në vlla, ja edhe Kuksi, po nuk ka lidhje me Niklën, e burr. Nikla është tjetër kategori e burr. Nikël, o vlla. A kupton çfarë emri ka Nikël? Mm, a me të futme, Nikël emri, mm, a emri i fort, pa blok. Nikël. A kupton duhet me mat bythën mirë kur ta përmenësh Nikël. Fushë-Krujë, a kupton çfarë emri të fort ka, Fushë-Krujë. Sa e ngjo Fushë-Krujë, direkt kujto tritolin. Sa e ngjo Fushë-Krujë. O vllai, vetëm orë të jetë kush dojër, të jetë nga të doj, vetëm sa e ngjo Fushë-Krujë, a kupton ka pasoja vlla. Direkt meno tritolin, gjëja e parë. A kupton gjëja e parë që të shkon mendja tritoli. rëp. Kupton? Besoj ju që keni probleme me ju me këta fushë-krujsat, a është a është e vërtetë o vllai që direkt ju shkon mendje Kallupi. Nikla dako. Rëp ka me ik me e blej shtëpi atje në Nikël. Do jetoj në Nikël kur të plakem. Mos t'i them hajdeni në Allia, ose hajdeni në Allia, ose hajdeni në Nikël. Do bëhem Niklaxhi. I du shumë fushë-krujësit. I du shumë fushë-krujësit se janë çuna të mirë valla. Tanë çunat e Fushë-Krujës janë çuna karderra valla. Kush është fushë-krujës është Çun me bole, çun i mirë, çun që të nimo, e kam një shok të ngushtë, që e kam 15-16 vjet që nënë e motër, me jau thënë emrin më vdekta e motrën nuk e besoni më dok. Kartel, shia motrën, dalje, 50 ton, 40 ton. Rroba, gjithmonë flasim për rroba, a, jo për gjëna si menoni ju. Flasim për xhupa, 40 ton dalje xhupa, shia rëp, pa kupon. Kupton? Dhe është nga Fushë-Kruja, dhe i du shumë çunat e Fushë-Krujës. Janë krejt çuna kartera Fushë-Krujësit. Për Fushë-Krujën me rëp shpije, e din Fushë-Krujësit, që i du pa fund, krejt Fushë-Krujësit. Janë të mirë. Mos u bëfshi me ju kërku Fushë-Krujësit. A i këta? Pa t'ja jap dorën, alla. A t'ja jap dorën, në goca. Po jo, më prit t'ja jap dorën, se s'jam djala shumë, alla, që ne të thanë, alla. Po t'ju jap dorën, alla. Shivolek. Natën, respekte, natën, natën, natën. Natën, ha, natën. A ta marr? Ja. Kisha lash, isha ka bëhe si tu, më dha. Ta ka bizne, Ik një goca. E, po na dilni në një ditë, alla. Po, me të vim. Për zotin, bëjmë në një fest. Kena me bëj fest, e di kur do vini. Marceli Selidës. Me rëpsh, jo, jo, po do marrim i vil. Kur doni t'ja u bëj një super, mbyllë pak derën një minutë. E bëm plan. Se ngjojnë komshit na sjellin policinë. Kur doni t'ju t'ju organizoj një super party, më vdekshin rëp. Kur e lëm? Jo, party, party vetëm në erë, ça party kështu. Do marr 10 këngëtar për kokë Denaros. Po mos harxhoj lek, merri për dy. Po i kam pa lek, më ça lek është më, ça lek është më harxhu me këngëtar. Ora un jam me kap një lek për vete, ti thu harxhosh lek. Bojeni bëje me këngë. Un jam ku të kapje, mund të më kapin ata. Duhet na tregosh një herë kush janë këngëtarët. Këngëtarët në gjo, ja. Muharrem Akmetin e kam komshi këtu në gjitë. Ti me i ra murit, rëp gjo, gjo Muharremi, më vdekshin. Zjarr Muharrem. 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 Më vdes i rob të ngjue ke Muharremin. Por kokë familje se kam komshi Muharrem Ahmetin. Tani ngjo këtu. Muharrem Ahmetin e kena. Marcelin e kena 3 gram Edhe Sabianin. e ke gjithë natën aty. Sabianin do ta marrim edhe Sabianin. Edhe Ervin Gonxhin e kena. Atë sy bardhi. Adi Bardhi. Adi, Adi ka vënë lente, i ka bërë syt kafe. Tani kena kena shumë këngëtar, beso. O të besoj. Doja me marrë dhe këtë Sinan Hoxhën. Edhe Sinanin kena ta marrë. Sinan, ua, për Sinan. my Fezullah. E marrë Ja, Sinan Hoxha. Se e marrim direkt live gamër. Më rëp shtëpi ka me marrë Sinan. O Sinan, po ngjove do të marr, rëp të shtëpi. Mandi nuk e marrim dot o goca se jam ashkujti njoni këtu, i shok. Emrin e Mandit, po Mandin se marrim dot se Mandi Është në ka Dubai. ka borxhe shumë. Ju përshëndesim me Sinanin. Këtë do na.